Në islam, çështja kryesore e cila mirët parasysh saj përket të ngarkuarit me obligime fetare, me detyra, apo mos të ngarkuarit e ti me obligime, me detyra fetare, çështja mendjes. Është shëndeti mendor. Nuk është shëndeti fizik, por është shëndeti mendor. Nga kjo i madhi Allah, fëmijët e vegjël nuk i kanë ngarkuar. Shkak shëndetit mendor, pa pjekurisë, më mirë me thamë për të fëmijët e vegjël. Pastaj, gjatë jetës njeriu, nëse ndodhë që të blokohet truni, në çfarëdo forme qoftë, si për shembull bijnë komë, pezëllojnë obligimet fetare, në gjumë, deri të kë që me enduria e njeriu që mund të agodetë, sikur se në këtë rast, këtë plakën e shtyrë në moshë. Në momentin që njeriu në agodetë, e kap atë që është një smundë skleroze, ka disa lloj smundi janë që është çështje e mjekësisë, që është ajo punë, i përket atyne, ata i klasifikojnë. Momente që njëri të blokohet truni, momente që njëri ju nuk din që ka obligim namazin, nuk din që dohet më falë, e të tjerë, lapë si për të nuk shënën. Por, do të kemi një gjë parasysh këto. Qmenduria, këta gjuhën letrare thënë me qeni marë. Kërë kapë njëri ju, kërë është pamen. Ndërsa në traditat të në dialektonë, në quhët, i themin e me qeni qmendon. Dhe me ndoj që është me qartë të kënjërësit. Se i qmendur, dhe më thonë, pa men, i menqur, i qmendur, është popullidhët, është ma ofër, po. Qëja e bënd të kondër të nësajna. I menqur, i qmendur. Qmenduria është dy lojësh. Qmenduri e fagjate dhe qmenduri e përkashme. Dikën dhe kapë qmenduria e fagjate. 6 muaj, mëtë, për ndoshta nuk e lëshën më heqë, dhe i resat të vdesë. Kë asë një obligim s'ta ka, kejtë binë. Qmenduria a faqkurëtër, e cila një ditë, një pjeskohë, një orë, një javë, një stinë, një vetë, pas e lëshën. Të ka e parë është qështja qartë, të kje dyta ma problem. E kjenë ka njëherin dohë që ka këtat vjetrit. Për momentin nuk dinaj. Po pas të e këthjelet. Në menxes kur qëhet nuk din. Ndrekë, thët, drekën se këmë falë. A më harën që sa bojnë se këmë falë. Për ta shëron men që drekë është, ku e drekës. Dhe qëhet, ka të bërqë më që më falë. Ka bërqë më që më falë. Andaj, në këtë formë dhe të me vepru. Këtë që ka të përkëshme me intervale për më ndërprerje. Nëse i vije vetë dhja, këtë ndelë dhe të me akujtu edhe me falë. Po nëse ka humbë, s'ka nga rkeste e madhe zëtë. Sepse, për nga mërë kanë sëllë sëllëm, rufjallë kaleman thëllatë. Anil me zhnuni hëtë e fiqë. O anë sabi hëtë e htëlimë. O anë najmi hëtë e stejkidh. Lapsë është ngrit për tre persona. Lapsë është ngrit, një mënyrë figurative nuk shënohen sevapet asë gjënohet. Nuk shënohen gjënohet. A ne pëse për sevapet ka tani me Sulemave, ka biseda, për së shteme jo një kjo, që nën kuptan nëse femi ju bënë punë të mira, për shambull femi ju krynë haqjin, për nuk kanë moshën madhore. 10 vjetë, 12 vjetë, 8 vjetë, e kryin haqjin me printe vetë. Haqjin kën krejtë. Po nuk kanë moshën madhore.
Tash, a thuj shkrohet sevape fëmijët, na përdim që gjënat nuk shkrohen sepse ende nuk është kohën e pjekuris, por a shkrohen sevapet, apo nuk i shkrohen, a shkrohen, nëse shkrohen e shkrohen atina, a shkrohen prinderve të tina, janë disa mendime, disa mendime të ulemave. Por, për gjënat nuk i shkrohen, pra fëmijët dhe satin më shenë madhore, i qmendur i dire sa të këndelet, nëse ju dides, dhe i fjetur i dire sa të zgjohet. Pra me tekst, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar se pezullohen obligimet fetare ndaj atij që është i çmendur. Andaj, nuk do të më bëj presion ndaj atij që është i çmendur. Zoti ka dashur të ka marrë trunin tash. Ai ka kryer detyrën e vet, sa ka qenë i këndellur, i kthjellët, është fal, elhamdulillah. Tash Allah ka sprovuar me smundje psiqike, s'ka ngarkesë, s'ka kusur. Përpas, për përsëris, nëse gjatë kësaj kohe, herëherë këndellët, atëherë me kujtu namazin. Për ndryshe ju.